Chuck Norris e ka ftu gjykatën speciale. Po më duket ashtu e kanë lexuar. E. Shotat e kthejnë vollën e Chuck Norrisit. Zakonisht na e kthejnë vollën e shotës. Edhe Chuck Norris kur i ka fry doshit në bëth, ja ka drejtu brinat. Shumë crazy Chuck Norris. Chuck Norris e ka qit profën prej ore. Qish? Del prej ore. Del edhe pa prendë më së majtë ai profa të dalë. Alexander Bell, kur e ka shpik telefonin, i ka pos 3 thirjet humëra nga Chuck Norris. Chuck Norris e ka nëzon babën e vetë të pitë cigare, kje po dijet. Chuck Norris e ka që profën me lo shpuzën. Muzikin alet zubre që do? Chuck Norris i kur të merë veresi, i kthejnë kursur. Në shkollë profat e kanë që dorën për me full me Chuck Norrisin. O, zëtë. Chuck Norris e qënë qeshmën ex. O, qatë shumë kom për përzi në reshtat. Chuck Norris e reshu ploka me një dorë. Që shdo rrët me një dorë. Chuck Norris e kur ndollë, kur u dojnë grybet, ja ka po bobës, ta është je i zotë i shpis. Chuck Norris i ku shkon kinemo, ja vojnë digitronin. Ej, Chuck Norris i mitis filmit të ndru kanalin. Ata, ej, Chuck i be këna pagu për këtë filmin anë i Spider-Manim, shere me guen. Tu e këqin ropi plakët kërë të në vetë, në kinemo. I shodha se më ka u preshti. Edhe s'pa shok. Apo, Chuck Norris e ka shti gjelen me bovo për i notit pulles. Chuck Norris e ka mujt për mendoren kush pi mon sy të qelë ma shumë. Për mendoren, para më no. Chuck Norris e hop snopin në bankomat. Këto e këna lezu, Chuck Norris e njës pelën shlajf. Pelën me njës shlajf, e këni me të nashto. Chuck Norris e a ka ngrezë dhe lëftë mësusit. Kur u boq, Chuck Norris e sënet qenë të maholës një okë kanë hongër mesh. Kishe qashtë madhat zhunglen. I këna lezu qëto jove në kalungë me posë qërës këmpa i lezu dhe qëto. Chuck Norris e ka rogë promojën. Nuk muj mo, po shkojna me mësafert.